Atëherë, sot do të vazhdojmë përsëri me librin e madh, pra me Business Mastery Tony Robbins. Ja u tregoj përsëri, ja ku është. Dhe sot do trajtojmë apo do cekitim pak, do prekim pak temën apo forcën e katërt të pastonit që është uh, sistemi pra, i shitjes. Pra, ai thotë, "Can I of sales systems?" Continuous and Never Ending Improvement, pra përmesim i vazhduesht në i pan dalë shmi sistemet shqitjes. Uh, Qëfar do të thot autori me këtë gjë? A i do të thot që uh, ma dje fillon, që në fillin fari, që në hyrjet kapitullit, shkruan, gjdo kush jeton duke shqitur ditë shka. Se cili prej nesh, kush doj që bëndit shka në këtë botë, që jeton, shet diqka. Unë qëtë si shdien, informacionin, produktin që ti ke, shërbimin që po ti ke, qëfar dolloj gjëje, po je duke shitur diqka, po nuk shite, a punën tënde, ko tënde, nuk do mbjetë është do. Dhe unë kam përzjedhur 5 pika, pra të marra nga toni, për edhe nga autor të tjerë, si të mos të dhe nga Grand Cardone, përse e përket pjesës Sisteme të shitjes dhe, dhe krijimi një sistemi shitjes ashtu si duhet, i cili të super funksionojë për ty dhe për ekipin tënd. E para, krijoj një proces efektiv që krijon një rritje eksponenciale nëpërmjet referimeve. Pse e them unë këtë? Nuk ka një mënyrë më të mirë për të shitur më shpejt, më saktë dhe më shumë se sa nëse je i referuar. Pra nëse ty të vjen dikush i cili të referon një klient, një miku yt, një bashkëpunëtor i yt, një klient i yt i shërbyer më parë, nëse ai të referon, ti je super. Pra nuk ke nevojë të fillosh të bësh pitching. Përshëndetje, un jam me Glenti, un merr me Real Estate dhe ne kemi me i pikal, trajtojmë këto lloj klientësh, kemi këto shërbime, kemi këto produkte etj. Nuk ke pse harxhon kohën kop. E ka bër ai që të ka referuar ty këtë pjesë. Okay? E dyta, kryo një prezentim efektiv që plotëson nevoja, trajton kundrështimet dhe bën klientit të entuziasmuar nga procesi. Qfar do të thot kjo? Pra, shumë rëndësishme që ne të filloj me ndojmë për qfar do lojgjëri që ne bëjmë të kemi skriptet e gatshme. është e kotë që se cili për neshtë të mundohet të shpikë rotë nga e para. Pra, ka skriptet të cilën ti me ekipin tëndë, i bën, i pregatit që më përpara, ku ke përcaktuar shumë qartë si do doje ti të perceptohesh nga klienti, qëfar do doje ti të përqojnë e klienti, qëfar mendon ti shërbimi ka i nevoj që ti ta ngresha dhe gjë, dhe tjetra, fillo dhe me ti vetë, apo sta fytë bashkëpundore dhe tu, cilat mund t'jen kundërshtit që ka klienti. Pra çfarë pikë shka i për produktin apo shërbimin tënd? Dhe këto kundërshti para se ti thot ai thoj atij. Për shembull, nëse do prezantosh një apartament te një klient i cili thot buxheti i maksimal është 100000 euro. 5000 euro. Dhe ti shkon dhe i thua, "Kjo pron, pra ti me vërtet ke një buxhet për 5000 euro blen një apartament në Tiranë, por me kriteret që ti kërkon, është shumë e vështirë për ta gjetur mos tonë pamundur, por un kam një apartament i cili kushton 72000 euro dhe i kalon të gjitha pritshmëritë që ti ke. Pse? Ti deshe 1 plus 1 ish, a i është 2 plus 1 Ti e deshe uh, me dhoma të këndshme të pranueshme, e keme super dhoma. Ti e deshe me bajme dritare, e keme bajme dritare, me i bajme fantastiket, madhe me dritare. Pra, Mund të shtosh të gjitha vlerat që ai i, i kishte menduar ti bënte pyetjen përpara kundërshtit e ti dhe ti ja përçon mesazhin, informacionin para sa ai pyet, para sa ai të kundërshtoj. Dhe mbasi ti e bën këtë gjë, atëherë klientin ti e bën të super entuziazmuar nga procesi i cili ti po ndjek. Ku ai është super i qartë çfar ti çfar ti i ke thënë, është super i qartë se çfar informacioni të detajuar ti i ke dhënë, është shumë i qartë për pyetjet që ai kishte menduar ose mund të mendonte të pyeste dhe të gjitha këto ja ke thon ti dhe ai thot, "Wow. Nuk u desh fare që mund ta xheja kohë për të kuptuar se çfar ë uh, realisht un janë duhet sepse është vetë agjenti, është vetë shitsi që e ka menduar këtë gjë për mua." E treta. Dhe kjo është një nga themat e Akilit. Në çdo gjë, Por, sidomos në, në real estate, pra në shqitje, rekrutoni njërës dhe dur, trajtoj në mënyrë efektive dhe ritrajnoni dhe testoni. Pra, jo thjesht të rekrutosh, duhet i trajnosh, duhet i trajtosh, duhet i ritrajnosh dhe duhet të vazhdosh i trajtosh të imbash të njërës. Sepse të gjesh personat e dur e shumë e vështirë. Në qëfar do dhe fushët? dhe mos arroni, pika një, të gjithë jemi duke shqitë ditë shka. Pra qëfar do lojë gjëjë që me që është duke bërë aji kolegu jot, i punë suari, i punë dënsi, i punë marë, si e tjerë, është duke shqitur ditë shka. Pra mësoje që aji të kuptoj që është duke shqitur dhe të bëhet mëj mirë të kjo gjë. Pika e katërt, inspiro, shpërble dhe kërko më shumë nga ata qëfar do të thotë, uh, si do mos një të sot, përpara, nëse përpara disa vitesh, këta millennials, generata x të cilën e kemi tani, nuk është se kërkojnë pa tjetë e parat të rëndësishme, por nuk janë më të rëndësishme. Parat janë gjëja 3, 4, 5 në listë, ajo të shka njëzit duan, duan të ndjenë mirë, duan të ndjenë që duke bërë diçka që i përmbush, duan të ndjenë që i inspirojnë, duan të ndjenë që i vlerësojnë, duan të ndjenë që ti përqafonë, që ti njef me emër, që ti e di ku e kush është, që e bën, si e bën, që ti i thua falen derit, edhe pse a i bën punë e vetë, apo a jo bën punë e vetë për cilën paguat. Në fund, fari nuk të kushton asgjë ti thua shë falen dhe të luta. Për, për le dzoja një liber, sot për le dzoja një liber, i cili është shkut nga Brendan Gaglas, është e si ti t'influencosh në lidersat në botën e sotme, por jo vetëm, gjdo këndë. Dhe një moment saktuar, uh, braden i cili ishte i ri në një punë që sapo kishte filluar dhe punonte ke departamenti i marketingut të kësaj kompanie, këta bënin një një event për bamirësi, ku kishin mundësi punonjësi dhe gjithë stafi të bënte bidding, pra të kërkonte tipa në kandi, të donëte të, të blinde i gjerat e ndryshme. Dhe qëfar kërkoj bradeni? Bradeni kërkoj që aji të kishte mundësi takimi kokë më kokë një orë me pronarin e kompanisë, sepse ishte kompani shumë e madhe. Dhe për çudinë e tij, askush tjetër nuk bëri bidin kur e pan që Bradeni, një djalë i ri, sapo kishte filluar punë dhe kërkon nga 1000 një gjëra që mund më të merret aty, bileta për evente, në përndeshje futbolli, ku diun, në për koncerte e tjera, ai kërkon takim tek më tek, kok më kok me pronarin e madh të kompanisë ku mund t'i kërkon prona të pronari të bënd e të donte dhe pronari shtë të dyruar t'a bënd e mund t'i kërkon të që t'i fshin të kucët mund t'i kërkon të t'i pasonë të avolinën mund t'i kërkon të t'i jep të në qinë e apo në qinë dolar mund t'i bënd e të shfarë të dhe a i dhe bëndë se përse është pjesë e marveshe që si këshim bërë dhe kuptohet nga që nuk ishte rëndësishim që pronari t'i kërkuar qëfar t'i kërkuar për një orë. Dhe çfarë i kërkon ky për një orë? Pra gjatë orës së tij. Gjatë orës së tij ai kërkon që fillimisht të merrten telefon tet personat kryesor që ishin marrë me projektet e reja për të cilat Bradin i punon, vet CEO-ja, pra pronari i madh i kompanisë, dhe ti falënderon dhe punën të e tyre. E dyta, i kërkon që ai të shkruaj letër falënderimi dy vartësve të tij kryesor ke departamenti marketingu që janë shefat e Bradenit. Dhe e treta, i thot, merë telefonit tani, kjo është numëri floristit, i atyre që shesin lulleve, pra i lulli shtarit, merën telefon dhe prosit një super uh, buqet me lulle për nusën tënda. Dhe pronari, uh, fillon dhe bëhet emocional dhe fillon i lëshojnë lot, pra fillon i shpëton lot nga, nga sytë, sepse thot Pra ti mund kërkoje çfarë të doje për veten tënde gjatë gjatë kësaj ore, sepse e ke paguar, e ke fituar. Dhe ti kërkon që unë të çoj lule në usës time? Fantastike. Dhe çfarë bën ai? Thotë, "Ok, tani thotë do më javësh dha adresën e të dashurës tënde, nëse ke dashur, dhe unë të çoj lule dhe asaj." Dhe ky ja jep, dhe ndërkohë që Braden thot i thotë që paguaj me kartën time, do të absolutisht jo. Ja. Dhe uh, kuptohet, Braden i vetëm me këtë gjest që bëri, pra me këtë gjë të vogël që bëri, duke i shtuar vlerë punojësve të kompanisë si që kuj kishtë e shefën atë kohë, automatikisht shpërblejët pas një muaj, një muaj e gjusëm, dhe kalon në pozicion tjetër. Pse? Sepse a i shtoj vlerë të tjerë, dhe inspiroj ata, i motivoj ata, i bëri ata të ndjerën mirë, dhe gjitha ta e falderuan bradhe një më vonë. Pra, këtë gjë mund të bëhet nga lartë poshtë, për nuk është të thënë, mund të bëjë se cili prej nesh të inspiroj kolegët, bashkëpunëtorët, stafin e vetë. E pesta dhe fundit, identifiko produktivitetin e tyre gjdo ditë, gjdo javë, gjdo muaj. Kjo është pjesa e saj që ka ne uh, si lider, si të, të tues, na, na detyrojt, ove kemi një loj detyrimi që duhet të bëjmë. Pse? Uh, nëse nuk e bëjmë dhe gjë, ne nuk ndikojmë do të personeli jonë, ke stafi jonë që ata të bëjmë më të mirë. Pra, në basën dhe njëherë duhet të rejqë shveshin, mbas edhe një herë do jo po të fusni në shkel byxhve, jo për vërtetë, ja, po thjesht i tërheqësh vëmendjen që nuk është duke u fokusuar ke puna e vet. Ë uh, mbas edhe një herë duhet i thuar që mbien keq, po nuk je duke, nuk jam i kënaq fare me ty. Por duke i bër këto gjëra, ti je duke ndihmuar personin që ke përballë, punonjësin tënd, varësin tënd, po je duke ndihmuar kompaninë tënde dhe veten tënde. Pra nuk ka humbje askush, vetëm fitore, fitore në të gjitha anët. Ramos haroni. Jemi tek si forca 4 nga 7 forcat e business master Tony Robbins, i cili është Uh, can I, apo continuous and never ending proven, përmisimi vazhduushëm i sistemeve të shqitjes. Dhe unë, kuptove të futa dhe prap Grand Cardona të të, të nga Albi kuptojat, për juve, sepse mendoj dhe besoj që ka mundësi të ju shtoj shumë të e për vlerë. Kërë që nëse doni të shikoni më të e për video nga këto, ju e dini ku të klikoni, edhe këtu dhe të bëni subscribe. Mos arroni, kjo është pies e ati grupi video si ne përbëm 7 x 7. Pra 7 forcat Business Smart si pas Tony Robbins, që ne dhe urpishem në grejmë një super grup, ta trajtojmë të gjitha këto forca 7 javë reshtë nga 7 forca i bje 29 javë. Ju sugjeroj të bëni dhe ju me ekipin të uaj, me stafin të uaj. Shihemi pas pak. Bye.